Pune mirë e hajrit, që përfitojnë njerëzit prej saj, që të sadaka rrjedhëse, si hapja puseve, ndërtimi qeshmeve, shtrimi rrugëve, ndërtimi urave, i shkollave, i librarive, i spitaleve, i qerdheve, dhe kështë më radhë objekte gjysende, nga të cilat përfitojnë njerëzimi, shënimi librave, botimi librave, është dere hapon kjo është, fronti hapon, për ata që duan të garojnë, të marrin pjesë. Quhet sadaka gjarje, sadaka rrjedhëse. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, edhe matë ibn Adem, in qata amaluhu, illa min thelath. Sadakaton gjarjeton, au ilmun jun të fa u bihi, au valedun salihun, jedë u lehu. Korë vdes njëri u i shkëputën, punët e tina, indërpritën, punët e tina, i shkëputën, se vapët, se në bënë më punët mira me fitu se vapët, së mundët. Një la ilahe lëllah së mund të thëtë, një subhanë Allah së mund të thëtë, së mund të thëtë, do të dëje, shumë do të dëndë, por së mund të thëtë. I shkëputën për pas tri gjërave, sadaka rrjedhëse, dije që ka përhapur dijen, e ka shkruar, ka përhapur, dhe tjirë përfitojnë për sajna, dhe tretja, për treta, fëmiju i hajrit, që e lenë prindim pas vetës, e lutët për te. Pra ndërto, është dhe sadaka gjari, sadaka rrjedhëse, ku jenë punë të më dhatë hajrit, e cilat të bën njërju. E lutësëm Allah në madhura, që ta prënej punë të hajrit, të gjithë atyri që kanë punu dhe punu një arambi.